mbrëma të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në këtë koncert të radhës të festivalit Pianodrom. Kam kënaqësinë sonte që skenën t'ia lë dy pianistëve të reja. Njëra është 12 vjeç, është Iva Zurbo dhe i përket shkollës shqiptare, ndërsa tjetra është Gaja Sokoli, është shqiptare me origjinë, po i përket shkollës italiane. Ajo vjen për herë të parë në Shqipëri dhe debuton sonte në skenën e Universitetit të Arteve. Iva Zurbo është nxënëse në Liceun Artistik të Tiranës dhe studion me pedagogin e saj profesorishën Valbona Kasaj. Dhe ajo ka filluar studimin e pianos që në moshën 5 vjeçare dhe në moshën 6 vjeçare ka filluar të bëj koncertet e saj të para. Ka fituar rreth 15 çmime ndërkombëtare, megjithëse është vetëm 12 vjeç, ndër të cilët Città di Barletta në Barletta të Barit, Ohrid Pearls, Kaunas Sonoru, Lituani, çmimin absolut Johann Sebastian Bach në Milano, solo dhe në duo pianistike. Ka fituar konkursin Frederik Chopin në Tiranë, të organizuar nga shoqata Frederik Chopin dhe e mbështetur nga ambasada polake. Është fituese për 8 herë radhazi në konkursin që EPTA organizon në Shqipëri, qoftë për piano solo dhe në duo pianistike. Ka luajtur dhe me orkestër në 100 vjetorin e pavarësisë dhe ka qenë dhe pjesë marrëse në koncertin në festivalin Pianodrom në edicionin e parë të tij. Pra kjo është hera e dytë që ajo prezantohet në festival. Gaja Sokoli është aktualisht rreth 17 vjeç. Ajo e ka filluar studimin e pianos që 8 vjeç dhe pak muaj më pas ka filluar të marrë pjesë në përkonkurse duke i fituar ato. Mendoni që është vetëm 17 vjeç siç thash dhe ka fituar më tepër se 45 çmime në konkurse të rëndësishme dhe kombëtare dhe ndërkombëtare. Nuk mund t'i përmend të gjitha, por po citoj vetëm disa prej tyre. Ajo është 3 herë fituese në International Music Competition Vittoria Kaffa Righetti Prize Competition, është 3 herë fituese konkursit Johann Sebastian Bach, 2 herë fituese e Giulio Rospigliosit, ka fituar konkursin Un ricetto in musica, Musica insieme, Città di Riccione, Città di Giusanno, Piove di Sacco, Sestri Levante, Asti, konkursi Rovere d'Oro, dhe pastaj në Francë, Nice, Côte d'Azur, Simon Delbert Fevrier në Cannes, e tjerë. Ka luajtur disa herë me orkestër, simfonike, si që është ajo e Cannes, e Bacaut, Romanis, dhe orkestrën Ettore Pozzoli. Ajo ka fituar çmimin Anna Maria Molteni Canepa në konkursin Città di Cantù, që është për piano dhe orkestër. Ka marrë pjesë në shumë festivale dhe stin koncertore në të shumë qytete të Italisë, në Francë, Zvicër, Rumani dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ka fituar edhe çmimin e parë në Bradshaw & Buono International Piano Competition dhe ka debutuar vetëm 13 vjeç në Carnegie Hall në New York. Ka qenë dhe e ftuar gjithashtu në festivalin në Zecchino d'Oro, emision që transmetohet në Eurovision. Përsa i përket programit, do të kemi në pjesën e parë Iva Zurbo me dy autor, Aleksandër Peçi, që luan, që vjen me një album me vepra me miniatura pianistike për pianistët të rinj dhe është hera e parë që ajo prezantohet, është një premier në Shqipëri dhe botërore. Unë shpresoj që kjo vepër, këto miniatura do të luajnë që sot e tutje në do të jenë pjesë e repertorit të muzikës shqiptare që do studiohet në shkollat tona, pasi ne kemi nevojë për muzikën tonë, sepse ata janë muzikë Mozarti dhe Beethoveni i Shqipërisë. Më pas do të kemi nga Felix Mendelssohn Bartholdy, Fantazinë në fa diezis minor, ose ndryshe, Sonata Skoceze, e cila është kompozuar në vitin 1833. Pjesa e dytë i takon Gaja Sokolit, e cila vjen, si shtash, për herë të parë në Shqipëri, dhe debuton me Sonatën Appassionata të Beethovenit, që është kompozuar rreth vitit 1804-1805, Beethoveni e konsideronte atë së bashku me opusin 78 si një nga veprat më të rëndësishme dhe më të bukura të tij. Kjo derisa kompozoi sonatën opus 106, e cila pastaj mori vendin e tyre sepse i pëlqente më shumë ajo. Chopin
Do të dëgjojmë balladën numër 1 që është një nga më të njohurat e repertorit pianistik, por është e njohur mendoj edhe për publikun sepse kush ka parë filmin Pianisti e ka dëgjuar me siguri atë. Është balladë e parë nga të katërta që ka shkruar Chopini dhe ka shkruar në vitet e para të jetës në Paris. Një kuriozitet është që në kodën e balladës, në pjesën finale ka një pasazh që përngjan me një pasazh të kohës së tretë të sonatës apasionata të Beethovenit dhe disa kritikë thonë që Chopini e ka bërë apostafat, por le ta vendos koha këtë. Më pas do të kemi edhe një pjesë të vogël nga Profesor Peçi, që është valsi i trëndafilave, është pjesë e 32 Albanian Folk Dances dhe është mbi temën mori trëndafile e vogël. Në fund do të kemi një pjesë virtuozistike pianistike, që është Fistovalser numër 1 i Franz Listit. Janë Listi ka shkruar 4 valcer të tillë dhe janë kompozuar ndërmjet vitit 1859 dhe 1885. Valci numër 1 dhe numër 2 janë shkruar në origjinë për orkestër, pastaj u transkriptuan për piano solo, dy piano dhe piano me katër duar, ndërsa dy valcet e tjera janë vetëm për piano solo. Të katër valset janë shkruar duke u bazuar mbi personazhin e Faustit në tregimet e Nicolas Lenau, që ishte një poet i austriak që i përket romanticizmit dhe për pesimizmin që e karakterizonte atë në të shkruar, vihet për krah emrave të Lord Byronit edhe të Giacomo Leopardit, poetit italian. Duke ju uruar një mbrëmje të këndshme, unë ftoj në skenë për pjesën e parë Iva Zurbon dhe për pjesën e dytë Gaja Sokolin. Shpresoj që të jetë një mbrëmje shumë e bukur për ju. Gjim të këndshëm.